Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Dhej në fund të qërësorit, arim imunitetin e tufës, frika nga në e gjakut, pipero, në vendin tonë nuk raportohet as një rast. Pëllum pipero iftuar në një lidhje live në emisionin Breaking në Top News, ka folur rreth procesit të vaksinimit masiv në Shqipërim. I pyetur nëse do të ketë një plan në rezervë dhe nëse do të ndalet vaksinimi në vendin ton, Pipero shprehet se nuk ka asnjë arsye që kjo gjë të ndodh, pasi vendi ynë ka arritur të sigurojë vaksina dhe të nënshkruajë kontrata me disa kompani prodhuese të vaksinave. Pipero shprehet më tezë se vaksinimi po ecën me ritme të shpejta dhe mendon se deri në fund të qershorit mund të arrit imunizimi i tufës. Nuk shoh asnjë arsye të ndalohet procesi. Janë lidhur disa kontrata me kompanitë prodhuese. Edhe nëse ndalim hapat, ne nuk na lë bota. Duhet do e mos nëzitojmë në procesin e vaksinimit dhe nëse vazhdojmë me këto ritme, do të thot që objektivi për të pasur 500.000 të vaksinuar dhe në fund të majt, do të te i kalohet. Besoj se duke shtuar ritmet e vaksinimit dhe fundi qërëshorit, do arrimë imunitetin e tufës do të kemi arritur imunizimin e 75% të shqiptarve për të mundësuar një sezon turistik të qetë dhe një fund vit optimist, thot a i. Pipero ka folur për efektet ansore që një vaksin mund të shfaqi dhe thot se në vendin ton dërri më të nuk ka pasur as një ras problematik, përsa i përket në pikse së gjaku të disa personave të vaksinuar, doktori referohet këtu studimeve të bëra së fundmi për AstraZeneca dhe Johnson Johnson në vendin ton nuk është raportuar ende as një rast. Në vendin ton është një tjetër komitet, a i verifikimit e efekteve ansore. Nuk kam të dhona zyrtare të këti institucioni përsa i përket efekteve ansore. Efekte kërësore të vaksinave janë efektet momentale që verifikojnë gjysme ore pas vaksinave. Nuk njen as një ras alergjik dheri tani. Efektet e tjera më të larta janë 1 dhe në 3 dit, dhimbja në vendin e vaksinimit, temperatura që zja 2 ose 3 dit. Këto janë efektet ansore, efektet e tjera, si në pikse e gjakut, kërësisht të referohet AstraZeneca dhe Johnson Johnson, ne nuk kemi asë një rast raportuar ende. Vëmendja e të gjithë vaksinatorve, është shumë e madhe për të evidentuar gjdo efekt ansor, sepse është një problem madhor dhe me kujdes madhor, thapi pera. Si e ka menaxhuar vaksinimi në Shqipëri në krahasim me rajonin? Procesi i vaksinimit ka qenë me problematik në të gjithë vendet për shkak të panjohurive me vaksinën dhe efektin e saj, për shkak të aprovimit në emergjencë të vaksinave dhe mosnjohjes në efekteve të tyre. Duhet të kemi në konsiderat mundësitë që janë për të vaksinuar. Shqipëria është një histori pozitive, sepse kemi siguruar qoftë në doza të vogla vaksinash në janar dhe tashmë kemi disa kontrata të në shkruara. Vaksinimi po ecën me ritme mjaft të shpejta. Kemi mbi 300 mijë të vaksinuar. Ka vende për të qenë më mirë, por besoj se jemi shumë mirë, tha Pipero. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.